Data 14 korrik. Jozueu, kapitulli 20. Pastaj Zoti i foli Jozueu duke i thënë: Folu bijve të Izraelit dhe u thuaj atyre: Vendosuni në qytetet e strehimit për të cilat ju fola me anë të Mojsiut, me qëllim që të mund të strehohet vrasësi që ka vrarë dikë pa dashje dhe pa paramendim. Ato do të shërbejnë si vend strehimi për të shpëtuar hakmarrësit e gjakut. Kur vrasësi do të ikë në një nga këto qytete, do të ndalet në hyrje të portës së qytetit dhe do t'u parashtrojë rastin e tij pleqjve të atij qyteti. Këta do ta presin në qytetin e tyre, do t'i gjejnë vend dhe ai do të banojë me ta. Në rast se hakmarrësi i gjakut do ta ndjek, ata nuk do t'ia dorëzojnë vrasësin, sepse ai ka vrarë të afërmin e tij pa paramendim, pa e urryer më parë. Vrasësi do të qëndrojë në atë qytet derisa me vdekjen e kryepriftit, që do të jetë në funksion atë ditë, do të dalë në gjyq para asamblesë. Atëherë vrasësi mund të kthehet dhe të hyjë në qytetin e tij dhe në shtëpinë e tij, në qytetin nga i cili kishte ikur. Ata pra caktuan Kedeshin në Galile, në zonën malore të Neftalit, Sikemin në krahinën malore të Efraimit dhe Kirjath Arbën, që është Hebroni, në krahinën malore të Judës. Dhe për te Jordanit në lindet e Jerikos caktuan Betserin në shkretëtirën e rafshnaltës e fisit të Rubenit, Ramothin në Galaad të fisit të Gadit dhe Golanin në Bashan të fisit të Manasit. Këto ishin qytete që ju caktuan tër bijve të Izraelit dhe të huaj që banonte midis tyre, në mënyrë që kushdo që kishte vrarë dikë pa dashje të mund të strehohej dhe të mos vritej nga hakmarrësi i gjakut para se të dilte përpara asamblesë. Jozueu, kapitulli 21. Kryetarët e familjeve të Levitëve u paraqitën para priftit Eleazar, Jozueut birit të Nunit dhe kryetarëve të familjeve të fiseve të bijve të Izraelit. Dhe u folën në Shiloh, në vendin e Kanaanit, duke u thënë: Zoti urdhëroi me anë të Mojsiut që të na jepeshin disa qytete për të banuar me kullotat për bagtin ton. Kështu bijtë e Izraelit u dhanë Levitëve duke i marrë nga trashëgimia e tyre, qytete që vijojnë bashkë me toka për kullot, sipas urdhrit të Zotit. U hodh shorti për familjet e Kehathitëve dhe bijve të priftit Aron që ishin Levit. U ranë në short 13 qytete nga fisi i Judës, nga fisi i Simeonit dhe nga fisi i Benjaminit. Bijve të tjerë të Kehathit u ranë në short 10 qytete nga familjet e fisit të Efraimit, nga fisi i Danit dhe nga gjysma e fisit të Manasit. Bijve të Gershonit u ranë në short 13 qytete nga fisi i Isakarit, nga fisi i Neftalit dhe nga gjysma e fisit Manasit në Bashan. Bijve të Merarit, sipas familjeve të tyre, u ranë 12 qytete nga fisi i Rubenit, nga fisi i Gadit dhe nga fisi i Zabulonit. Bijtë e Izraelit u dhanë pra me short këto qytete me gjithë kullotat e tyre Levitëve, ashtu si kishte urdhëruar Zoti me anë të Mojsiut. Kështu ata dhanë duke i marrë nga fisi i bijve të Judës dhe nga fisi i bijve të Simeonit, qytetet e përmendura këtu, që ranë në dorë të bijve të Aronit që u përkisin familjeve të Kehathitëve, bijtë e Levit, sepse hiseja e parë që u hodh me short u ra atyre. Ata morën pra Kirjath Arbën, do me thënë Hebronin. Arba ishte ati i Anakut, në krahinën malore të Judës, me tokat e saj për kullot rreth e qark. Por territorin e qytetit dhe fshatrat e tij ja dhanë Calebit, birit të Jenufehut, si pronë e tij. Përveç kësaj, u dhanë bijve të priftit Aron Hebronin, si qytet strehimi për vrasësin, me gjithë tokat për kullot, Libnahun me tokat për kullot, Jatirin me tokat për kullot, Eshtemoan me tokat për kullot, Holonin me tokat për kullot, Debirin me tokat për kullot, Ainin me tokat e tij për kullot, Jutahun me tokat e tij për kullot, dhe Beth Shemeshin me tokat e tij për kullot, 9 qytete që u morën nga këto dy fise. Nga fisi i Benjaminit, Gabaonin me tokat e tij për kullot, Gebën me tokat e tij për kullot, Anatothin me tokat e tij për kullot dhe Almonin me tokat e tij për kullot, 4 qytete. Shuma e qyteteve të priftrinjve, bijtë e Aronit, ishte 13 qytete me tokat e tyre për kullot. Familjeve të bijve të Kehathit, do me thënë Levitëve që mbeteshin, bijtë e Kehathit, u ranë qytete që u morën nga fisi i Efraimit. Atyre ju dha Sikemi si qytet për strehimin e vrasësit, me gjithë tokat për kullot në krahinën malore të Efraimit, Gezeri me gjithë tokat për kullot, Kipcaimi me tokat e tij për kullot dhe Beth Horoni me tokat e tij për kullot, 4 qytete. Nga fisi i Danit, Eltekehu me tokat për kullot, Gibethoni me gjithë tokat për kullot, Ajaloni me gjithë tokat për kullot, Gathrimoni me gjithë tokat për kullot, 4 qytete. Nga gjysma e fisit të Manasit, Tanaku me tokat e tij për kullot, Gathrimoni me tokat e tij për kullot, 2 qytete. Të gjitha këto 10 qytete me tokat e tyre për kullot u ranë familjeve të bijve të tjerë të Kehathit. Bijve të Gershonit që u përkisin familjeve të Levitëve u dhanë duke i marrë nga gjysma e fisit të Manasit, Golani në Bashan si qytet për strehimin e vrasësit, me gjithë tokat për kullot dhe
Beshterahun me tokat e tij përkullot, 2 qytete. Nga fisi i Isakarit, Kishionin me tokat e tij përkullot, Daberathin me tokat e tij përkullot, Jarmuthin me tokat e tij përkullot, Enganimin me tokat e tij përkullot, 4 qytete. Nga fisi i Asherit, Mishalin me tokat e tij përkullot, Abdonin me tokat e tij përkullot, Helkathin me tokat e tij përkullot dhe Rehobin me tokat e tij përkullot, 4 qytete. Dhe nga fisi i Neftalit, Kadeshin në Galile, si qytet strehimi për vrasësin, me gjithë tokat e tij përkullot, Hamodh-dorin me tokat e tij përkullot dhe Kartanin me tokat e tij përkullot, 3 qytete. Shuma e qyteteve të Gershonitëve sipas familjeve të tyre ishte 13 qytete me tokat e tyre përkullot. Familjeve të bijve të Merarit, do me thënë levitëve të tjerë, jo dhan duke i marrë nga fisi i Zabulonit, Jokneamin me tokat e tij përkullot, Kartahin me tokat e tij përkullot, Dimnahun me tokat e tij përkullot dhe Nahlaalin me tokat e tij përkullot, 4 qytete. Nga fisi i Rubenit, Betserin me tokat e tij përkullot, Jacahun me tokat e tij përkullot, Kedmothin me tokat e tij përkullot dhe Mefathin me tokat e tij përkullot, 4 qytete. Dhe nga fisi i Gadit, Ramothin në Galaad si qytet strehimi për vrasësin, me tokat e tij përkullot, Mahanaimin me tokat e tij përkullot, Heshbonin me tokat e tij përkullot dhe Jazerin me tokat e tij përkullot, gjithsej 4 qytete. Shuma e qyteteve që ju dhanë me short bijve të Merarit sipas familjeve të tyre që përbënin familjet e levitëve të tjerë, ishin 12 qytete. Shuma e qyteteve të levitëve në mes të zotërimeve të bijve të Izraelit ishin 40 qytete me tokat e tyre përkullot. Secili nga këto qytete kishte rreth e qark toka përkullot, e njëjta gjë ishte në çdo qytet. Kështu Zoti dha Izraelit tër vendin që ishte betuar t'u jepte etërve të tyre, dhe bijtë e Izraelit e pushtuan dhe banuan në të. Zoti u siguroi pushim rreth e qark, siç u ishte betuar etërve të tyre, asnjë nga armiqtë e tyre nuk mundi t'u bëj ballë. Zoti i dorëzoi tërë armiqtë në duart e tyre. Nuk ra për tokë asnjë nga fjalët që Zoti i pati thënë shtëpisë së Izraelit. Të tëra u vërtetuan. Veprat e apostujve, kapitulli i parë. Tregimin e parë e bëra, o Teofil, mbi të gjitha gjërat që Jezusi nisi edhe të bëj, edhe të mësoj. Deri në ditën në të cilën u mor në qiell, pasi u kishte dhënë urdhërime nëpërmjet frymës së shenjtë apostujve që ai kishte zgjedhur, të cilëve pas vuajtjes së tij ju paraqiti gjallë me shumë prova bindse, duke u parë prej tyre për 40 ditë dhe duke folur për gjërat e mbretërisë së Perëndisë. Dhe duke u mbledhur bashkë me ta, i urdhëroi që të mos largoheshin nga Jeruzalemi, por të prisnin premtimin e Atit, që e keni dëgjuar nga unë, tha Jezusi. Sepse gjoni pagzoi me ujë, por ju do të pagzoheni me frymën e shenjtë, mbas jo shumë ditësh. Kështu ata që ishin mbledhur bashk, e pyetën duke thënë: Zot, a do t'ja rivendosësh në këtë kohë mbretërinë e Izraelit? Por ai u tha atyre: Nuk ju takon juve të dini kohët dhe afatet e përshtatshme që ka përcaktuar Ati me autoritetin e vet. Por do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju, dhe do të më bëheni dëshmitar në Jeruzalem dhe në gjithë Juden dhe Samarin dhe deri në skajin e dheut. Mbasi i tha këto, ndërsa ata po e shikonin, u ngrit lart dhe një re e mori prej syve të tyre. Dhe si ata po i mbanin sytë ngulur në qiell, ndërsa ai po largohej, ja, 2 burra në rroba të bardha qëndruan pranë tyre dhe thanë: Burra Galileas, çfarë qëndroni e shikoni drejt qiellit? Ky Jezus, që u mor nga mesi juaj në qiell, do të kthehet në të njëjtën mënyrë me të cilën e keni parë atë të shkojë në qiell. Atëherë, ata u kthyen në Jeruzalem nga mali që quhet i Ullinjve, që është afër Jeruzalemit sa një ecje e Shabatit. Dhe si u kthyen në qytet, u ngjitën në sallën e sipërme ku rrinin Pietri dhe Jakobi, Gjoni dhe Andrea, Filipi dhe Thomai, Bartolomeo dhe Mateo, Jakobi i Alfeut dhe Simoni i Zellshmi dhe Juda i Jakobit. Të gjithë këta ngulmonin me një mendje të vetme në lutje dhe përgjërim, së bashku me gratë dhe me Marin, nënën e Jezusit, si dhe me vëllezërit e tij. Dhe në ato ditë, Pietri u ngrit në mes të dishepujve, dhe numri i emrave të mbledhur ishte rreth 120, dhe tha: Burra vëllezër, ishte e nevojshme që të përmbushej ky shkrim, të cilin fryma e shenjtë e parafoli me anë të gojës së Davidit në lidhje me Judën, i cili u bë prijesi atyre që e kapën Jezusin.
sepse ai ishte i numëruar bashkë me ne dhe kishte marrë pjesë në këtë shërbes. Ai pra fitoi një arë me pagën e paullësisë së tij, dhe duke rënë kokë poshtë, plasi në mes dhe të gjitha të brendshmet e tij ju derdhën. Kjo ju bë e njohur të gjithë banorëve të Jeruzalemit, saqë ajo arë në dialektin e tyre është quajtur Akeldama, që do të thotë ara e gjakut. Në fakt në librin e psalmeve është shkruar: shtëpia e tij u bëfte shkret dhe askush mos banoft në të, dhe tjetër kush e zën detyrën e tij. Duhet pra që ndër burrat që kanë qenë në shoqërinë tonë, gjithë kohën në të cilën Zoti Jezus ka hyrë dhe ka dalë midis nesh, duke filluar që nga pagëzimi i gjonit e deri në atë ditë kur u mor në qiell nga mesi ynë, një prej tyre të bëhet dëshmitar me ne i ringjalljes së tij. Dhe vund 2, Jozefin, të quajtur Barsaba, që ishte i mbiquajtur Just, dhe Matian. Dhe duke u lutur thanë: Ti o Zot, që i njeh zemrat e të gjithëve, trego cili nga këto të dy ke zgjedhur për të marrë shortin e kësaj shërbese dhe apostullimin nga i cili Juda u largua për të shkuar në vendin e vet. Atëherë hodhën short të ta dhe shorti i ra Matias, dhe ai ju shtua të 11 apostujve. Jeremia, kapitulli 10. Dëgjoni fjalën që Zoti po ju drejton, o shtëpia e Izraelit. Kështu thot Zoti: mos mësoni të ndiqni rrugën e kombeve, dhe mos keni frikë nga shenjat e qiellit, sepse janë kombet që kanë frikë prej tyre. Sepse zakonet e popujve janë kotësi, sepse është si dikush që pret një dru në pyll, puna e duarve të një punëtori me spatë. E zbukurojnë me argjend dhe me arë, e fiksojnë me gozhda dhe çekiç që të mos lëviz nga vendi. Idhujt qëndrojnë drejt si një palm dhe nuk mund të flasin. Duhet i bartësh, sepse nuk mund të ecin. Mos keni frikë prej tyre, sepse nuk mund të bëjnë asnjë të keqe dhe as që kanë mundësinë të bëjnë të mirë. Askush nuk është i ngjashëm me ty o Zot. Ti je i madh dhe emri yt është i madh në fuqi. Kush nuk do të kishte frikë prej teje, o mbret i kombeve? Po, kjo të detyrohet sepse midis gjithë njerëzve të ditur të kombeve, në të gjitha mbretëritë e tyre nuk ka njëri të ngjashëm me ty. Janë të gjithë budallënj dhe pa arsye. Idhulli i tyre për druri është një doktrinë pas një vlerë. Argjendi petzuar i sjell nga Tarshishi dhe ar nga Ufazi, punë zejtari dhe dorë argjendari. Rrobja e tyre është e purpur dhe e kuqe flak, punime të dala nga duart e njerëzve të Zot. Por Zoti është Perëndia i vërtet. Ai është Perëndia i gjallë dhe mbreti i përjetshëm. Para zemërimit të tij toka dridhet dhe kombet nuk mund të qëndrojnë përpara indinjatës së tij. Kështu do t'u thoni atyre: Perëndi që nuk kanë bërë qiejt dhe tokën do të zhduken nga toka dhe nën qiellin. Ai bëri tokën me fuqinë e tij, ka vendosur botën me diturinë e tij dhe ka shpalosur qiejt me zgjuarsinë e tij. Kur nxjerr zërin e tij ka një zhurmë ujërash në qiell. Ai bën avuj të ngjiten nga skajet e tokës, prodhon vetëtimat për shiun dhe nxjerr erën nga rezervuaret e tij. Atëherë çdo njeri bëhet pa mend, pa dituri. Çdo argjendari i vjen turp për shëmbëltyrën e gdhendur të tij, sepse shëmbëltyra e tij e derdhur se rreme dhe në të nuk ka frym. Janë kotësi, punë mashtrimi. Në kohën e ndërshkimit të tyre kanë për të vdekur. Pjesa e Jakobit nuk është si ata, sepse ai ka formuar tërë gjërat dhe Izraeli është fisi i trashëgimisë së tij. Emri i tij është Zoti i ushtrive. Mblidh sendet e tua nga vendi, ti që je i rrethuar. Sepse kështu thot Zoti: ja këtë herë do t'i hedh larg banorët e vendit dhe do t'u sjell një fatkeqësi të madhe me qëllim që të më gjejnë përsëri. Mirë unë për plagën time. Plaga ime është e dhëmshme, por unë kam thënë, kjo është një sëmundje që unë duhet ta duroj. Çadra ime është shkatëruar dhe të gjithë litarët e mi janë këputur. Bijtë e mi kanë shkuar larg meje dhe nuk janë më. Nuk ka më asnjë që të vendos çadrën time apo të ngrej shatorret e mia, sepse barin kanë qenë pa mend dhe nuk kanë kërkuar Zotin, prandaj nuk kanë pasur mbarësi dhe tërë kopeja e tyre është shpërndar. Ja, po vjen një zhurmë lajmesh dhe një rrëmujë e madhe nga vendi i veriut për t'i katandicur qytetet e Judës si shkret e tira, si strehim për çakej. O Zot, unë e di që rruga e njeriut nuk varet nga fuqia e tij, dhe njeriu që ecën nuk ka fuqi të drejtojë hapat e tij. Më korrigjo Zot, por me drejtësi, jo në zemërimin tënd, për të mos më reduktuar në asgjë. Lëshoje zemërimin tënd mbi komet që nuk të njohin dhe mbi popujt që nuk thrasin emrin tënd sepse kanë gëllaboruar Jakobin. Po, e kanë gëllaboruar dhe konsumuar dhe kanë shkatëruar banesën e tij. Mateo,
Kapitulli 24. Dhe kur Jezusi doli nga tempulli dhe po largohej, dishepujt e tij ju afruan për t'i treguar ndërtesat e tempullit. Por Jezusi u tha atyre: A nuk i shikoni të gjitha këto? Në të vërtet po ju them se këtu nuk do të mbetet asnjë gur mbi gur që nuk do të rënohet. Por kur ai u ul në malin e ullinjve, dishepujt e vet ju afruan më njanë dhe i thanë: Na thuaj, kur do të ndodhin këto? Dhe cila do të jetë shenja e ardhjes sate dhe e mbarimit të botës? Dhe Jezusi duke u përgjigjur, u tha atyre: Ruhuni se mos ju mashtron ndokush, sepse shumë do të vinë në emrin tim duke thënë, unë jam Krishti, dhe do të mashtrojnë shumë njerëz, por do të dëgjoni të flitet për luftëra dhe për ushtima luftërash. Ruhuni, të mos trembeni, sepse të gjitha këto duhet të ndodhin, por ende s'është mbarimi. Do të ngrihet pra komb kundër kombi dhe mbretëri kundër mbretërie, dhe do të ketë zi, buke dhe mortaj dhe tërmete në vende të ndryshme. Por të gjitha këto do të jenë vetëm fillimi i dhimbjeve të lindjes. Atëherë do t'ju dorëzojnë në mundime dhe do t'ju vrasin, dhe të gjithë kombet do t'ju urrejnë për shkak të emrit tim. Dhe atëherë shumë do të skandalizohen, do ta tradhtojnë njëri tjetrin dhe do të urrejnë njëri tjetrin. Dhe do të ngrihen shumë profet të rrem, dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Dhe duke qenë se paullësia do të shumohet, shumë kujt do t'i ftohet dashuria. Por ai që do të ngulmoj deri në fund do të shpëtohet. Dhe ky ungjilli i mbretërisë do të predikohet në gjithë botën si një dëshmi për gjithë kombet, dhe atëherë do të vijë mbarimi. Kur të shihni pra neverinë e shkretimit, që është parathënë nga profeti Daniel, që qëndron në vendin e shenjtë, kush e lexon le ta kuptoj, atëherë ata që janë në Jude le të arratisen ndërmale. Kush ndodhet mbi tarac, të mos zbres për të marrë diçka në shtëpinë e vet. Dhe kush është ndër ara, të mos kthehet mbrapa për të marrë mantelin e tij. Por mirë gratë shtatzëna, dhe ato që do t'u japin ngji fëmijëve në ato ditë. Dhe lutuni që arratia juaj të mos ndodhë në dimër, as në shabat, sepse atëherë do të ketë një mundim aq të madh, sa nuk ka ndodhur që nga krijimi i botës e deri më sot, dhe as nuk do të ketë më kurrë. Dhe po të mos shkurtoheshin ato ditë, asnjë mish nuk do të shpëtonte, por për shkak të zgjedhurve, ato ditë do të shkurtohen. Atëherë në qoftë se dikush do t'ju thotë, ja, Krishti është këtu, ose është atje, mos i besoni, sepse do të ngrihen krishtër të rrem dhe profet të rrem, dhe do të bëjnë shenja të mëdha dhe mrekulli, aq sa t'i mashtrojnë në mundet edhe të zgjedhurit. Ja, unë ju paralajmërova. Pra në qoftë se ju thonë, ja, është në shkretëtir, mos shkoni atje. Ja, është në dhomat e fsheta, mos u besoni, sepse si vetëtima që del nga lindja dhe duket deri në perëndim, kështu do të jetë dhe ardhja e Birit të Njeriut. Sepse ku të ketë kërma, aty do të mblidhen shqiponjat. Por fill pas pikëllimit të atyre ditëve, dielli do të erret dhe hëna nuk do të jap dritën e vet, dhe yjet do të bien nga qielli dhe fuqitë e qiejve do të tronditen. Dhe atëherë do të duket në qiell shenja e Birit të Njeriut. Dhe atëherë të gjitha fiset e dheu do të mbajnë zi, dhe do ta shohin Birin e Njeriut duke ardhur mbi rreth e qiellit me fuqi dhe lavdi të madhe. Dhe ai do t'i dërgojë ëngjëjt e vet me tinguj të fuqishëm borie, dhe ata do t'i mbledhin të zgjedhurit e tij nga të katër erërat, nga një skaj i qiellit te tjetri. Por mësoni nga fiku këtë shëmbëltyr, kur tashmë degët e tij njomësohen dhe nxjerrin gjethet, ta dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur t'i shihni të gjitha këto gjëra, ta dini se është afër, madje te dera. Në të vërtetë po ju them se ky brez nuk do të kalojë derisa të bëhen të gjitha këto. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalët e mia nuk do të kalojnë. Por sa për atë ditë dhe për atë orë, askush se di, as ëngjëjt e qiejve, por vetëm Ati im. Por ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë edhe në ardhjen e Birit të Njeriut. Sepse ashtu si që ishin në ditët përpara përmbytjes, hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin, deri në ditën që Noeu hyri në ark, dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi përmbytja dhe i hoqi të gjithë. Kështu do të jetë edhe në ardhjen e Birit të Njeriut. Atëherë, dy do të jenë në ar
Një do të merret dhe tjetri do të lihet. 2 gra do të bluajnë në mulli, njëra do të merret dhe tjetra do të lihet. Rrini zgjuar pra, sepse nuk e dini në cilën orë do të vijë Zoti juaj. Por dijeni këtë, se ta dinte i Zoti i shtëpisë në çfarë ore të natës do të vijë vjedhsi, do të rrinte zgjuar dhe nuk do të lejonte të shpërthehej shtëpia. Prandaj edhe ju jini gati, sepse Biri i Njeriut do të vijë në atë orë kur ju nuk mendoni. Cili është pra ai shërbëtor besnik dhe i mençur që Zoti i tij e caktoi për mbi shtëpiarët e vet për të dhënë ushqimin në kohë? Luma i shërbëtor që kur të kthehet zotëria e tij e gjen duke bërë kështu. Me të vërtetë po ju them se do ta vër mbi gjithë gjën e tij. Por në qoftë se ky shërbëtor i keq thot në zemër të vet, Zoti im vonon të vi dhe fillon t'i rrah bashkë shërbëtorët dhe të haje të pi me pianecët, i Zoti i këtij shërbëtori do të vijë në atë ditë që ai nuk e pret dhe në atë orë që ai nuk e di. Edhe do ta ndajë në dysh, edhe do t'i vër pjesën e tij me hipokritët. Atje do të jetë qara dhe kërcëllim dhëmbësh.